Hapja e urës mbi lumin Ibër për qarkullimin e automjeteve është ndryuar në një çështje fërkimi në mes të qeverisë së Kosovës dhe shteteve të Kuintit, ku këta të fundit janë deklaruar qertësisht kundër hapjes së urës që e bashkon Mitrovicën e Veriut me atë të Jugut. Gjithë në këtë mes, Partia Demokratike të Kosovës duke se ka zgjedhur të mos marrë anë, duke mbështetur dhe qëndrimin e qeverisë, por edhe të ambasadorëve të Kuintit. Në një konferencë për media të premten, shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, deklaroi se për këtë çështje është jashtëzakonisht e rëndësishëm koordinimi me SBA-t, e cila është kundër hapjes, dhe respektimi i rendit kushtetues në gjithë territorin e Kosovës, qendrimi i qeverisë së Kosovës. Çështjet tona të brendshme duhet të jenë çështjet tona të brendshme dhe gjithmonë duhet të kemi hapa të cilat janë në përputhje me mbrojtjen dhe rendin ton, tha ai. Por sipas ti, hapja ose jo e urës mbi lumin Ibër është çështje që i takon ekskluzivisht qeverisë. Bekim Kupina, këshilltar për media i presidentes së Kosovës Jos Osmani, ka thënë se në aeroportin e Shkupit, presidentes, sigurimi i aeroportit ka tentuar që t'ia marrë telefonin personal, gjë që është refuzuar nga Osmani, e cila më pastaj ka hasur në rezistencë nga pala maqedonase. Ai ka theksuar se përkundër shpjegimit të rregullave që ekipi presidentes ja ka bërë të ditur zyrtarit të aeroportit, sigurimi ka tentuar fizikisht ta shtyjë presidentin, me çrast është detyruar që të reagojë policia e Kosovës për të hapur rrugën. Ne me kaq shpojmë mbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish të hënën.